pasti ai do luft. Njëri është i prerë në përgjigje, e tjetri akoma nuk ka treguar nëse do të shkojë në Bruxelles. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti as edhe të dielën nuk ka treguar nëse do të pranojë një takim me Aleksandar Vučić për të diskutuar rreth situatës së javëve të fundit në veri të vendit dhe rëmbimit të policëve të Kosovës. Por ftesës së përfaqësuesi TBS për politikë të jashtme, Josef Borrell, i është përgjigjur presidenti serb Aleksandar Vučić. Mediat serbe Vučić ka thënë se nuk do të marrë pjesë në takimin me Kurtin të thirrur nga Brukseli. Unë e konsideroj të pakuptim të flas me një person që nuk është i gatshëm të flas. A do të vendosi teknikisht të shkoj atje apo jo, kjo është vendimi ynë taktik, por të flasim me Kurtin jo. Mirpo njohës të procesit të dialogut, thonë se pavarësisht rrethanave të fundit në vend, Kosova duhet të vazhdoj dialogun. Isardzani konsideron se Kosova duhet të shfrytëzoj këtë takim për t'i prezentuar të gjitha dëshmitë dhe paknatësit që ka. Tash për tash, ku po ballafaqohemi me shumë tensione, do duhet të pranohet ftesa për të marrë pjesë në takimin e Brukselit në nivelin e lartë. Aty është mundësia që Kosova t'i shpalos gjitha dëshmit e tyre, gjithë paknacit dhe qështjet që i ka për të diskutuar dhe të njëjtën kohë të vazhdoj pra koordinimin me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Ftesa nga Brukseli për takimin mes dy liderve erdhi pas rritjes së tensioneve në veri të Kosovës dhe pas rëmbimit të tre policëve të Kosovës nga autoritetet serbe në bare të Leposavićit. Për këtë faktori ndërkombëtar ka bërthirje për lirimin e menjëhershëm të tre policëve.